Drejt për drejt me Selinë e Partisë Demokratike, do të ndjekim antarën e kryesisë Partisë Demokratike, zonën Hajdar Mataj. Është vajtja ardhje 220 km dhe u duhet kalojnë 4 herë dy doganën me Kosovën. Ky vendim është persekucion edhe për faktin se 80% e pasurive të paluajtshme të rrethit të tropojes janë të paregjistruara. Të paregjistruara janë gjithashtu dhe 90% e banesave në të gjitha fshatrat e tropojes. Më poshtë, një listë e shërbimeve që banorët e tropojes duhet të marrin në qytetet e tjera të vendit, duke përshkruar qindra kilometra rraskapitëse. Shërbimi i kontrollit teknik të automjeteve kryhet në Kukës. Shërbimi i tatim taksave dhe i marrjes së një vërtetimit thjesht kryhet në Kukës. Shërbimet e drejtorisë arsimit kryhen në Lezhë. Shërbimet e drejtorisë së shëndetit kryhen në Shkodër. Shërbimet gjyqësore do të kryhen në Kukës me mbylljen e gjykatës së faktit. Izolimi i tropojes duke i hequr çdo shërbim në emër të reformave nuk është qeverisje e mirë, por hakmarrje primitive politike. Është një turp si për Artan Ramën edhe Edi Lamen, por edhe për autoritetet vendore që mbyllin sytë dhe gojën, teksa nga Tirana u marrin Erzin duke u lënë vetëm autoritet mbi qend e ndacak. Kjo lëvizje nuk është reform, por pjesë e planit të shpopullimit të vendit. Bëju atë vështirë jetën që të marrin rrugët e botës. Kjo ka qenë e vetmja politikë e qëndrueshme e Edi Ramës në 9 vite pushtet. Qytetarëve të Bajramturit dhe të fshatrave të tropojes u bëjmë thirrje të mos dorëzohen. I garantojmë se me ardhjen e Partisë Demokratike në qeverisjen e vendit, shërbimet e transferuara jashtë tropojes do t'u kthehen përsëri qytetarëve. Kjo është deklarata për media në Mimoza Hajdar Mataj, drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike, shkëputemi përsëri.